Mbledhjen e sotme të Këshillit Ministrave miratuan parim edhe protokollet e aderimit në NATO për Finlandën dhe për Suedin. Pra kemi dhënë zyrtarisht dakordsinë tonë për zgjerimin e aliancës dhe për shirjen në të këtyre dy vendeve. Këto janë protokolle që kalojnë më pas për ratifikim në kuvend dhe kur kjo procedurë të miratohet dhe të ratifikohet në të gjitha parlamentet e 30 vendeve anëtare të NATO-s, por edhe të vetë Finlandës dhe Suedis, do të bëhet i mundur pranimi de jure në traktatin e Atlantikut Veriut për këto dy vende. Hapi final më pas, për para se këto dy vende zyrtarisht bëhen antare të NATO-s, është edhe depozitimi i instrumentit të antarësimit pranë qeverisë së Shteteve të Bashkuara në cilësin e vendit depozitues të këti traktati. Pa tjetër që është një zhvillim i rëndësishëm, që forcon akoma më shumë sigurinë në hapësirën euroatlantike, por që forcon edhe bashkëpunimin mes Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian, NATO-s dhe Bashkimit Evropian. Është një zhvillim që vjen si pasojë drejt për drejt e agresionit rus në Ukrainë, por edhe të kërcënimit që vjen Europës dhe strukturës së saj, arkitekturës së saj të sigurisë prej këtij agresioni.